Hello dhe mirë se vini video tjetër. Jemi rikthyer këtu me një lojë kompletore. Jemi këtu me Supermarket Simulator. Është një lojë që është e luajtur në YouTube-in shqiptar, edhe meqense e mora si lojë thash pse mos a bëj video. Edhe nëse doni video me Supermarket Simulator, duhet ta mysni me like e një, duhet ta mysni me subscribe edhe follow në Instagram që keni linku në description. Për këtë video myteni mbi sa like të mendojmë, prit ta mendojmë. Okej, okay, mbi 600 like. Bin 600 like me këtë video me Supermarket Simulator, që të vim me episodin tjetër. Po i bot 600 like, jeni mreta. Okej? Okay? Edhe mos harroni të bëni sa më shumë subscribe, mirë? Okej, okay, domethënë këtu kena një biçiklet, më sensitivi që nga shumë i lart, presi çik çuna. Më sensitiv. Ulet një çik kjo, fop fop. Ta bëjmë tulot. Okej, okay, më sensitivi është i ulët. Edhe jena këtu mrena tani, kena uno kompjuterë. Ok, që bëhet të kompjuterit të një vla? Order goods using your... Ok, do të me bo order, do të shkëm të marketi dhe të blim do me thënë gjona. Këta le kena ne kena 50 dolar. Ajde të marim, 70 dolar. Jo mërë, sa shtrejnë që nga këto mërë, qëtëso, qëtëso. Ok, ti marim ja, E to cart. Një këshu, 32, okej. Okej, i mblem në këto ngellim me 13 dolar quna. Shpresojmë që t'jemi mirë. Duhet me në artë një posta me shumë mundësi. Okej, pas ka artë sa shpejt. Okej, këto duhet vendosur këtu prit. G, throw, open. Okej, hapëm në këto. Atëherë, place. Okej, duhet me vendos të poshtë në këtë. Jo, me... Okej, këtu. Edhe, jo. Zboka u bla, what? A, u vendos ka në këshu. Sa easy, okej. Ta një që bëjmë në këto e hedhim këshu në këto. Okej, e hodhëm. Okej, jo kesh, jo kesh. Interesante që nga. Prit, open. Okej, këto ku di vendosim në? Aj, okej, vendosim këtu në, që nga në buk u bla. Me R, okej. Ta ti mësojmë e gjitha në këto. Ajde ti vendosim jetë sa këtu. Që nga e letë si lojë të në, nuk që nga lojë e vështirë. Vidje se këto kuti du t'i vendosim këtu në. Trash, okej. Okay. Me sukses, deri tani. Oh, vendosim këtu poshtë, okej. Okay. Jo kesh. Ti vendosim këto te veni vetë, ne. Fap, trash tu. I marim edhe këto kuti të tjera ti vendosim të koshi plenave. Jo, yeah. Okej, okay, super. Tani, duhet mi vendos të shmimin. Sa li ki morim në këto, për tani? Këto të kushet, sa li ki morim? Atëherë, market, të kushet i kena marë me 7.9 dolar. Ne do i nxjerrim këto me 10 dolar. 10 erë do i nxjerrim. Okej. Okay. Profit, prit. Market price, 3.12. Prit, prit. A, 7 dolar 3 cop, i bie unit price, okej. Okay. Do thënë këto u blidh, e kuptova. Jo, nuk është këtë qmimi, Ne ja vendosim qmimi më vla 2.99. Edhe dalim 2 euro fitim. Okej, okay, dalim 2 euro fitim, dhe të këto. Okej, okay, që kemi mirë të kjo, kjo e ka, do më thënë 1 euro. Këtë dhe vendosim edhe këtë në 2.99. Market price 3.99. Ah, marketet e pas kanë 3.99, okej. Okay. Që të bëjmë do më thënë një qik klientel, dhe vendosim 3.59. Këtë në. Okej, okay, gjë cila ne këtu dalim 2.6 euro fitim. Prit, këtu është 3.12, okej, okay, fix fare. 3.71, kjo do vete lale tek 3.12. 39, okej. Okay. Sa dalim profit në këtu, 2.6 euro, okej. Okay. Edhe kjo këtu një loj. Ta një shpresojmë që dalim ta mambla. Okej, okay, e hapim në dyqanin, wait for the first customer. Okej, okay, presim për klientin ton të parë. Ajde, o që nga dhe femër madhe, ajde. E të ty. Në thënë e mori një copa jo, okej. Okay. Si bëhet kjo, okej, okay, jena këtu. Okej, okay, i mora unë lekët, 3.6 change. Ah, okej, okay, më ka dhënë 4 euro, do jap 61 centë, i bie 50, 60, okej. Okay. Si e përdo një këto, prit,
E close. O check out are full. Që shtypa ola? Oh, jo, që shtypa më bërë. O, zoti ma. O, zoti ma, dhe bona... Për pak e bona lampsh. Okej. Më ka dhën... më ka dhën 20 euro. Du t'i jap 16 euro. Okej. Këtu, 61 cent, 50, këtu. Jemi okej, po. E, close jo, space approve. Okej, me space u bëka. Okej, kjo u kalua. Me kartë zotëria po paguan. Sajke, 3 pik. Okej, 3 pik, 59. Faleminderit, faleminderit. Sa interesante o tuna që nga si loj. Për zotin. 3.59. Shumë shumë faleminderit. Shumë shumë faleminderit. Oh, faleminderit për këtë gjë. Sa mirë ku paguani me kartë vëlla. 2.99. Nice. Deri tani 27 euro, edhe nuk janë ndërgjuar shumë gjëra. Okej, na ka dhënë domethënë 10 euro, do t'i kthejm 3. Okej, 3 euro. 3 kshu ne. Prit. 62. Po, 62 cent, okej. Okej, faleminderit. Super. Okej, dhe 20 klientë atje mund të na vinë neve deri tani. Okej, më jep lekët mu, 3 pik, okej. 1 2 3. 42, okej. 1. Sa po pravaj mu shkoj? Prandaj. Okej, 25, 10. Jo. You can take your money. Okay. Okay, man. Right. Right. Okay. 5 edhe 2. Okay. Na shtu pa dash atë. Okay, prap me cash. Okay, do jap 61 cent. Ti këtu. Okay, pranohet kjo. Hajde. Me kart. Okay, me kart zotria po paguam 5.98. Po se ku më shkruajt mun 500 euro aty si bëhet vëlla. Okay, kena shku 49 euro dhe dyqani, domethënë këto gjëra të kushi pas kanë bler goxha këta. Pas kanë bler shumë po kështu gjëra të kushe, domethënë këto që kanë me çmim. Okay. Do të kushe, dalim 2 euro profit në këtu. Jo keq. Jo keq. Mirë. Super. Hajde zotri, futuni mëna. Bravo vëlla. Ka lezet. Super. Kjo është super lojë, mun pëlqen tepër Supermarket Simulator. Qofse ju pëlqen, mos harroni të bëni sa më shumë like edhe subscribe. Okay, paguaj me lek ti nona. Asi ju. Çu do? Okay. Ona marrun këto vlla, sana. Okay, fix fare një kalon lekët. 58 dollar deri tani jena 8 dollar fitim nga të gjitha këto që kena bler, po duhet me bler këto gjonat e kuqe. Duhet me bë furnizim këto gjonat e kuqe se na marrun këto gati. Okay. Products, furniture. Ah, mund blej kam shelf. 200, 400, no way, bro. Sa shtrenjtë që nga. Customer, okay. Karta. Okay, 2 pik. 99. Okay. I marim këto me kartë mbosja. 6 pik. 98 euro. Plak fare. Okay, deri tani 18 euro fitim. Jo keq. Do na vinë edhe 12 klientat të tjerë edhe jemi flak fare. Hajde zonja. Opa, e mushi. Kesën kjo, i marim legët ne. Okej, okay, jemi në regull. Hajde. Da, kena dal, dhe më thënë dhe 25 euro fitim. Flak fare. Blim nga to gjonat e kushe që ta furnizojmë. Jena super. Edhe, lmi e plegët i nona. Ska neve për kusur bosi. Okej, okay, i bje i do, kjo do shka 1 euro edhe 61 cent, okej. Okay. Falim dhe jërit shumë, jemi flak fare dhe tani, jena flak. I bje kjena 7 copë këshu edhe, prit, 6 copë këshu në, po 6, nga këto të blut, mirë është. Që është kjo DDW, okej. Okay. Tani e shikojmë, në duhe me marrë gogja në këshu, i bje 8 nga 34 cop. Hajde klienti. Okej, okay, kështu. M'jep kartën. Okej, okay, 3.59. 3.59. I ku kë bosi. Qa bonë nona? Me le cash. Okej, okay, 3 euro bosi. Oh, okej. Okay. I ku 2 euro, 3 euro, 22 cent. Falim derit shumë. Okej, okay, flak fare jena. Jena flak fare. Jesh du të me furnizu tani. Të marim ne këto këtu. Të marim edhe që na duhet o vla tjetër. Prit. 4 cop, 6 cop.
Okej, okay, këshu i marim, du me thënë, i shtojmë edhe këto ne 28 euro. Shit, I don't know. 36. Okej, okay, gjonat goxha, shumë gjona. Prej, ti marim në këto, më paguaj lalit ti. 3.39. Okej, okay, hajde ti teta. Okej, okay, me kart bosja. 7.18, faleminderit shumë. Kena shku 110 dolar deri tani çuna, edhe këto këtu 64 euro i blame. Okej, okay, na kanë ardhur. Opa. A dhe një tani ta mushim ne këtë full. I ku kjo një. A dhe kjo tjetra shpejt, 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 shpejt. Venosu, vla! Hë. Kese na erdi klienti. Okej, ta edhim ne këtë. Hajde. Qa na more, qa na more. Okej, qa do kjo? Okej, s'kena gjë me x-ym rapsh. Shpejt se erdi nata, vla. U, erdi nata, dak. Qa janë këto bluta? Hajde shpejt, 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 shpejt. U venos tu. Po ja ty posh mërë bursa më vdiqe. Po ja, se erda, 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 erda. Po, da, këta puni interesante quna. Okej. Mi jep mu leko, të pëse t'kam drita unë vla këtu që si për informacion. Apo... Me që të bakuj këj bossi, vla? Me kartë? 10.18. Falim derit, hajde teta. Me e për kartë edhe tjë. 6.78. Falim derit, shumë. 22, super, turn on lights and using switch on the wall. Po me gjithë shumë, aja, më kushin nga. Okej, okay. Erdhën drita quna. Flak fare. Prita mushim raftin, në, se na duhet me mush. Okej, okay, iku rafti u mush. Wow. Okej, okay, ti vendosim këto te koshi, në. Ti vendosim këto gjonat e kuqe. Prit, mblam, prit, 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 prit. Okej, okay, e edhim në këtë, okej. Okay. Okej, okay, me lek kesh bossi, hec, maro pun, hajde teta, hajde. Okej, okay, lek kesh, oh, na ka dhe 100 euro, dak në dytë me i dhe 52 këshu, i bje 90 dolar, tu, këtu, edhe 61 cent, dhe jena fix fare. Okej, okay, klienti funit këtë quna. Hajde. Okej, okay, faleminderit për lekë. Duhet oh, da, 100 dollar kusur për sëri. Okej, okay, këtu, 96, 97 për 1 cent, jena flak fare. Edhe prit marrim edhe këto furnizimet. Opa, sa shpejtesën si karakter më bër. Marrim edhe këto furnizimet e mira këtu. Okej, okay, flak fare. Okej, okay, super. Tani shtypim me enter ne që të shikojmë. Se si kena dal do me thënë profit goxha lek. Do të thënë 23 dolar aty sot, po se kena bërë blerin e prandaj. Jena super, super, super. E një vazhdojmë ne, është e myllur kjo, duhet me bo goxha furnizime tani, duhet me bërë buk jërë. Tani buk, kena 73 dolar. E këto 73 dolar duhet me shtu edhe, prit. Okej, okay, 20, 24 qopë këshu. Me këto kena 2 këshu. Jo, kjo, këto ishen nga në strejnë të quna. 51 dolar, i blejmë në këto, edhe t'i shtojmë në rallë këtu, këto janë susu, okej, okay, hajtë t'i shikojmë një këto susut në, i ikon susut, marron susut, t'i vendosim prap këto susut të këtë veni në, na, e shumë loj interesante, shumë loj e bukë, mu për më bëqeka te për këtë quna, okej, okay, bukë këtu, t'a vendosim bukën këtu, okej, okay, këtu poshtë, hajde t'i vendosim edhe këto, këtu. T'i vendosim këtu sipër, super. Do të thënë që dyqanin e kena furnizu mirë. Me 18 dolar tani duhet me hap në dyqanin. E bëjmë open edhe presim. Purchase product licenses using computer. Okej, okay, hajde ta shikoj mirë këtë. Që duhet me ble licensë, në? Management, oh, 200 dollar. Po s'ka mund 200 dollar, da këtë 18 dollar kam bë furnizime. Shit. No money lale. Si i bëhet tani? Prej derisa të vinë një klient, ta heq këtu. Do vinë njëri vëlla? Okej, besoj se kjo goca këtu që po vjen do futet te dyqani që të blej. Te dyqani i lajës, kena ka me ble goxha kjo. Ne kam u Ferrari, priti dal parun. Më shtypë? Për zotin, më mori me vetë. Oh. Çfarë të mënonë?
Hajde blini, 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 blini. Hajde, duhet me bë 200 dollar sot, për arsye se okay, 2.99, shumë faleminderit. Hajde, hajde, hajde. Me opa, mori gjo aty poshtë, mori shishe Universal product without setting. Oh! S'kam vendosur. Prit, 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 prit. Close, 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 close. S'kam vendosur çmimet. Prit vëlla, prit, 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 prit. Shit. U e kanë çmimet to, prit. Ulu, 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 prit. Oh, dak, s'kam vendosur çmimet. Oh, no, çka kam bë? Okej, 4 dollar këto. Shit. Susut, susut do e ken 4.50 dolar. Ikon susut 2.99, 4. Okej. Okej. Na fali, na fali, na fali, pita. Wow, çfarë? Ta avim dyqanin edhe hajdeni. Na fali, na fali, kishim arru me venos shmimin, nishim të dalë për pak grop. Okej. Mjep mu legët, vla, mirë është. O, dak. Do të mi këtu 12 dolar, tani. 1, 2, këtu, 50, 25. Sa i duen, okej, 5, edhe 2 cent. Ajde, bye bye. Opa, është u blesu su bossi, okej, me kart bossi. Pop, pop, maroj pun. Čak, čak, me leg cash bossi. Hec, kalo. Ok, 26 dolar deri tani. Deri tani 26 dolar, duhet me bë edhe 124 dolar që të blim licencën që të bëjnë 200 dolar, që do më thënë. Mirë, flak, fare deri tani. Besoj se me këto këtu që po të shiten gjitha, besoj se e kapim 200 dolar, por duhet me bë më shumë se 200 dolar me bë furnizime. Dhe nuk kena lek për furnizime. Ok, 39 dolar. Ok. 39, 23 cent, edhe 1 cent, ok. E bosi, që bëhën e mirë? Hajde. O, me kartë, okej. 2 pik në, o, jo 200 dolar, jo. Pritër vla, pik, 99, hajde, bye bye. 60 dolar deri tani çuna. Okej, hajde. U, pas abliku dhe gjona bosi, okej. O, 61 cent dhe japim, okej. Iku kë, 83 dolar deri tani, jena flek pare. A, më nëna, që bëhën e mirë? Hajde. E le cash, u, 16 dolar bosi. 21 cent, okej. Pop, pop. 35, 21. Okej, plak fare, hajde, hajde, hajde. Hajde, se kena me bëgu gjë punë, hajde një. Njepi një gaz. Okej, mori vetëm një susu, merë dhe një gjë tjetër, hajde, hajde, se keni pëtë për me marë, hajde një. Okej, susu me kartë banke bosi, 11. Përjet 11. Pik në, jo. Me shku kam këtu, me tasier, fap. Okej, flak farë, pëse lua dhe mund të shkrujt aty. Me shku kam me tasier këtu, tak, tak, edhe. E zburu me dhe i gjë tjetër. Super farë. Ajde, bosi. Okej, marim në këto. Okej, nuk ka këshu me këte kusur. Okej, super. Susu mori, mori dy cop susu. Hajde blerë në i gjë tjetër këtu. Kur marim në i nga këto të kuqet, okej. Okej, hets. 126 dolar deri tani çuna. Duhet me bë 200 dolar. 200 që duhet me kap se s'bën. Nga ato gjonat blu janë të marru. Mori vetëm tek shisha ujë. Vaj ky. Okej, super. 130 dolar, 70 dolar çuna, edhe 70 dolar na ka ngel. Hajde, hajde. Furnizoni mirë. Ça bën e mirë si ja kalove 3 dolar dash kjo. 1 2 3 për 2 cent, fap fap. Hajde, bye bye. Super. 137 dolar. Jena flak fare, biznesi më i fort deri tani çuna. Deri tani jena biznesi më i fort. 137 dollar, super super super. Kena me bletë këto gjunat e tjera këtu. Product license 200 dollar, janë këto gjunat e mira, gjunat e bukura, nuk është keq. Okej, okay, mori 3 sobre me mush i qesën full. Me mori ato aty. Hajde bosi. O të keqen, hajde. Më jep mu legët këtu. Okej, okay, 1 2 tak tak. Iku, hajde, bye bye. Prit në zim dritën, vla, prit në zim dritën. Nuk e di pse rika drita nes, e këshu fix, e thash nes. Hajde mjep, okej, okay, flak fare, dhe më thënë 14, pik 16, hec bye bye. Bossi, pagu me kartë, okej. Okay. 6 pik 98, hajde bye bye. Okej, okay, të 30 dolar quna.
Okej, okay, me le cash bossja, hajde bye bye. 4 euro, okej. Okay. Hajde quna se edhe pak marum. Edhe pak. Hajde të kam më njerës. Janë të ardhë më, po janë të ardhë, janë të ardhë nuk atë. Kjo zotëria do futat? Ja. Ja, kjo me bluzat kushi do futat, okej. Okay. Okej, okay, jo kesh deri tani. Super. Jo, plus do bëjmë edhe furnizimi një qik, du të me ble e këshu gjuna blu, të kuqe, su kena plot, vaj plot, po gjuna këshu nga këto qeset e kuqe që janë këto, edhe më gjura blu. Hajde, atër 2.99, hajde bye bye boss. Okej, okay. Okej, okay, maroj dita për sot, japim enter, edhe të shikojmë se si kena dal. Edhe... 108 dolar plus. Do thëm profit. Jena flak fare. Jena flak fare. Okej, okay, kjo është edhe video e parë me Supermarket Simulator. Mos harroni të bëni sa më shumë like edhe subscribe në videon tjetër me Supermarket Simulator, sepse e dini që e di shumë mirë, po e di shumë mirë që juve ju ka pëlqyer debi këtë lojë. E dini vetë. E dini vetë vëlla. Thjesht bëni ato 600 like sa kërkova un, 500 e 600 edhe vjen në video tjetër. Bye bye.